Ku je, brate? Ku je, muljo? Si mirë? Qka je kështu? Qka me rak? Jam, kamarier. Edhe 2 rakin. Si e, qka e ba? Mirë, qa? Kur ke ardhë? Tash që javë, po. Ka, herë s'kom pa. Tash qësh... Dje? Dje, Dje, po, dje. Nesë. Zuar. Shumë gëzuar. Zhjedhë. Edhe ja kamari. E mirë, ka e mirë. Bes. Doni? Faleminderit. Hajde, pe pim edhe këtë, Du Peteri. shpejt, ha? Si këtë. E fort kjo kje. Qmet kumet, more muljo. Lexova nga gazetë se rakinja ta prish jetën. Tash e mrapa s'lexoj ma nga gazetë. Kamarier, edhe 3 rakin mi bje. Dy. Edhe 2. Doni? Doni? Qka e? Edhe ja. Edhe i raki. Doni? Me të ku... Shok... Sa ma pak që i pi... Unë ma ideju më duket vetja. Si qfar dite? Dielli i fort. Po qo këta që po mrello, more muljo. Sa hati? Ka vle sa hatin e ri? Po Peshe? si jo ky kështu? Si jo, s'din me e këshyr? Jo, e ky t'jeshtu jo. Masë më thuaj se s'din me e këshyr. Ja. Me këto me kazalka, s'din me e këshyr. Jo, e si. Prej sa të pësoj Veç me numra kom. Ti e ke digital? Veç se kom këtu e kom në shpi. Prit, hajde me të pësua. Për shemull, je këtë hollën, Po. të hollën e ke për sekonda. Ata Këtë që shkojnë mallën- shpejt. Po, ato që shkojnë shpejt. Të mallën e ke për minuta, Po. e këtë voglën, prit, se speshe, Po. Këtë voglën e ke për sahat. Për shemull, që tash. Sa tash sati, adin. Jo, e shtu vallas. S'po di. Qa, e vogla është 1, e malli është në 12. Sa është? 12 Ja. 12. 1 sahati atash. Një sahat. 1 sahati, po. Për shemull, Po. qërë, me e këthue, tash me e këthue këtë mallën, me e këthue në 6, kjo e 6. vogla me të dërshë nishit e dyshit. Sa tash sati? Një gjys. Një gjys. Një gjys, Peshe, asa 1, asa 2. Do me thonë mjedis. Mjedis, po. Ah, A ke pësua tash? Mirë bon. Haj tash me ta godit vet. Pas këshyre, Po. Tash me pa din ti a ke pësua mirë. Tash, kalzon tash sa sati. Po mirë mullo këto, të kjo një me tjetërët. Po, që? Po. Sa sati tash? Po presim edhe pak se hale as dihet. Për para, Mirë profesor.
Rama, Noni. Mirë. A jeni përgatit? Po, profesor, po. Tash kem me pa. Koncentroju mirë, Kështu. Zotri mullë. Je në tren, në kupe, a shumë zet. Shumë zë. Shumë zet. Po. Çka ban? Tren. Set. Qili pigjeri. Bravo mullo. Bravo, ke fillua bukur. Bravo. E tash kështu. Sipërfaqja e kupes është 3 metra në katror. Koncentroju, Po. Vellimi i kupes është 12 metra në katror. Po. Era fry 5 metra në sekund. 5 metë, po. 5 metra në sekund. E treni shkon 80 kilometra në orë. Për sa kohë vonon kupeja mu luftirat? Mendo. Për sa? Nuk di. Nuk din. Nuk di. Zotri Mullo, këtë provim kini me la sot i vjetë. Miru pafshim. Tjetri! Ka dali mos u shtyni atje jashtë. Bim Rama, profesor. Mirë mrama. Urnoni, rrimi. A jeni përgatit për këtë provim? Po, profesor. Po, duke është sigurt. Po. Zotri Lullo, Po. koncentroju mirë. Pyetja është kështu. Nikjo, ini në tren, në kupe, a shumë zet, Po. çka ban? Unë, profesor, e hjeki malotën. Por a shumë zet, E hjeki edhe majicën, e këmishën, e hjeki. a shumë zet, shumë zet, është vera, është me plas. Çka ban? Profesor, veti hjeki edhe trik majicën, edhe pantollet, edhe krejt lakuris gjveshëm. Mirë, por para tet është i zëzak, i cili lezet në ata që je të lakuric. Është gej, çka ke me ba? Po, profesor, a i muj me bon me mua qka të dohen e me tonë që anë aty se qili pigjerin zjanë. Na ke punu sot? Po, ty tanë ajo latë. Nikjo, në besme të kumet di qka? Qa? E qili. Jo, a për drejtorin në rujse e që i. Saktu, Na që drejtori punët. Do me di kush se ka rogën këtu. A thua. Sa kur se të. Tive telefonin, mos drejtori. Drejtori i 1500 eura. 1500 evra. A? Pa, a e direktor? Pa, po. Po qa këta? Sekretarja, 800 evra. A, pa. 800 evra. Nim si aja me kompjuter, adi? Me Pa, gishta. një mund direktorit. Po qa këta? Pastruasja 400 eura. Ma shumë se të na dy. Bashk. E na mihim për dit. Po ti qa këta e bu. Po kush e ky? Qa ky? Totali. O, 7850 eura. Sigurisht në djali ose vajza e drejtorit. Sigurisht, unë se kam pa kur në film. Asve. Për para. Mirë dita, doktor. Mirë dita.
cili është problemi juaj? Çmet ku vetë, doktor? Fol. Vetë punoj, mihi, edhe qaj drunë ka i herë. Edhe i ditë e laq punën ma herët. Edhe shkoj në shpi, kur shkoj, që ja bën gjia aty të azon me grua shtrat. Apo mi kjo? Po. Këshyrën. Edhe ta zjerë i levorën. Edhe avun në eshën. Po të vrasi, thaq. Veç që më tha, mos më vra, tha, se një vrash mua, po shkoj 10 vjetë burg, atër vjetë tha tjetri prape gruan. Edhe menoj vetë, i tha grua seme, qov e pjeke e kafe. Edhe më thot, pije i kafe e meno. E piva vetë atë kafe e menove, nuk bëna zjanë. Po fal, çfarë lidhet ka të me mua? Pse ke arti në ordinatën? Prit doktor se po t'kumes. Para 2 javësh, prap shkove, prap e zuna. Edhe e zorra levorën, atër deshta me e vra grua. E më tha, mos e vra, tha, se po shkoj 10 vjetë burg. Por ta pjeki i kafe, tha, e pi një kafe, tha, e që të cohet, vin met. Edhe ta piva vetë atë kafe, prap. E menova. Po, më fal, çfarë lidhet ka të me mua tash? Në ordinat ke ardha, din ti ku je. Po prit doktor se po t'kumes, more burr. Para 2 diq, prap shkoj e prap i zonë shtrat. Atere zorra levorën me vra vetin. Çfarë lidhet ka tash ata me mua? Po, ti doktor. ti ke ardhur te doktori. Po doktor, unë ka me të vetë, a mbojnë këtë stana ato kafe mua që i pi. Bire ke marrë, me qi, 10 euro, i me të rezi, hjeka. Bolo, hjeka të ashtë. Pi. Për ta këtë në... E vogël. Po. Të më. Po zdia Pasa, ja, ta më. Po zdia kome i pa tima, po tash po vi, hajt. 500 euro i rana tina. Kuj? Kjo këti që ka një. Haj merri. 500 euro? Po, 500 qyri. Proj se po në shedi kush. Hajt. Hajt ti. Hajt ti he bor. Jo po hajt ti. Hajt ti djaj. Po pse vetë me shkua gjithmonë vetë? Hajt. Epi. Epi. Ti e burë pse i qkeve? Qa bane 500 euro? E marrë budalë. Kuj ke pati 500 euro me 2 zero. Janë ka shverc. Vazhdo. Sigurisht. Ka kjo gosht. E dita mullo? O, si e lullo. A mujte. Qa ka do ato Po ti? ti mbloje këtë slik që i pa ke e porosit, e bukur. Me bukur se që ma ke e porosit. Me bukur. Po, qa po voti është? Paj po provoj lullo me kull këtë gosht, por... Qkule mullo i here ma ne mua. Hajtë, që ta provo, hajde. Pritë se me ta kull veti i here është. O, Qa? ke marrë gozhën për këtë fatë se të mundit te, ashe kësë. Po bravo, pasha, zotin. Haj, të kjo slikit është ma kështu. Logikisht. Mirdita. Si ke një mullë. Ahe, viç. Si është ahe, viç. Jenë matematik. Na falë profesor. Na falë, profesor, Haj se tash kemi pa se keni pësuan matematik. Zotri Mullo, në kam. E në kam, kam thonë, qo të fejt. Qo. Qo. Qo të fejt.
Sa janë 2 plus 2? Sa janë 2 plus 2? 3. Mullë, koncentroju mirë. Sa janë 2 plus 2? 3 heshur dhe 3. 3, qërë të prajnisht? Bile... Ja... Sa i shpi? Ljullo, qovën kam. Kazoj këti se bela pak je maj meqin se kë... Mos të thonë tash qëka. Sa janë 2 plus 2? 4. Ullu, 5. E dita se o 5 ta shkata. Hi. Hi. My name is Frankie. Do you speak English? Si? Do you speak English? Parla italiano? Qa vëllë? Mullë, qa po thot? Sprechen Sie Deutsch? Ah, Me Deutsch kafe. Deutsch kafe! S'kem pare, jo. Pare s'kem. Parlez-vous français? Ja, fut kot, veç. Tchik-tchonk, tchik-tchonk, tchuk-pank-tchonk. E gomar, se më shtu në krejt. A s'ka dal mesht. Shtahe gomar! Kë ke ka? Valla mullë një jo. Tash e sho sa të marrim në ka. Po pse? Gjina famos me mësua në i gjumë tjetër. Që me dit me dal për këti vetit. Që po të lypet? Pe këtë gomar. 7-8 i ditje, gjasin i movë. Besa mire ke s'na lypet gjë. Logikisht. Me 31 dhjetor, në Malsi ka mbërritur Supermani. Malsia ishte në kërkim të një Supermani që të arrit të fitoj komunën e plot të cilën e kërkon tash sa vite, dhe Supermani erdhi. Supermani është i bukur, i mirë, sokol dhe jeta e tij dedikohet luftës kundër të keqës dhe sjelljes së mirësisë. Supermani e dëgjoi thirrjen e Malsisë. Duam komunë, dhe erdhi në Malsi për ta ndihmuar Malsin që të fitojë atë që i takon, pra komunën e plot. Por Supermani, pasi e pa situatën në Malsi, u drejtohet malsorëve me këtë mesazh. Malsor me vllazën jeni tu nda, ndër 100 parti jeni shpërnda. Besën e të parve mos e harroni, e mos u bani rob të njërit të huaj që nuk ka gjuhë dhe gjakun tuj. Prandaj, qonu malsor prej gjumit qonu, të gjithë si vllazën në një besë shtrëngonjue, mos shikoni kisha e xhamia se feja shqiptarit është shqiptaria. Ky ishte mesazhi i Supermanit për vitin e ri dhe Supermani do të punojë që vitin tjetër Malsia do të fitojë komunën e plot. Më falë, për drejt, ka me shkua! Ka me shkua! Ndjas! Përshëndetje. Përshëndetje edhe juve. Faleminderit që gjetë kohë për televizionin Bojnë për këtë intervistë ekskluzive për natën e vitit të ri. Pa nuk është problem, more për televizionin Bojnë gjithmonë do mundohemi. Nikollë, unë besoj që ju jeni ndarë mirë me koncertet në Malsi këtë vit, apo jo? Sa jeni ju i kënaqur? Pa kur nuk është both, apo mërvesh, gjithmonë duhet njeri për të munduar, pra të realizoj ata që ka dëshiron, por mund të themi që jam shumë i kënaqur jam me këtë sezon në simjeme.
Populli ishte më shumë se viteve të tjera, si t'u duk atmosfera, më mirë atmosfera se herë të tjera? Ç'mund të më thuash për atmosferën? Pa që të themi a gjithmonë atmosfera kur me popullin tim, pra me popullin shqiptar, gjithmonë është atmosferë e mirë, por mirë po si mjetë kem pa disa koncerte mjaft të mira, dhe të organizuara shumë bukur pra, nga Peri duke pra kur e ka qilur pra restoranin Oasis, pra aty kena bërë disa zhurka, kanë parë shumë pra prej gurbetit dhe prej shtete jashtë, pra mund të themi se më shumë i kënaqur me këtë festime pra që e kam bërë si mjetë. Po për festat e fund vitit, keni kënduar në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni, sa keni qenë i angazhuar, Nikol? Çka zemër? Për festat e fund vitit. Festat e fund vitit, pa festat e fund vitit mund të them se më dash shumë i kënaqur kom pa xhirimet në Eurolindin pra në kohën në Prishtinë, Kosovë, në për Shqipnin, jugore, qendrore dhe në Malsi. Po natën e vitit të ri, ku do e kaloni, Nikol? Do punoni, do jeni në koncert, apo do jeni në shtëpi me familjen tuaj? Pra, kom pas si çdo vit, kom pa disa ftesa, pra që më kanë ftuar, por kësaj rrallë në xhirin familjar, më ka ardhur edhe vllai prej në Amerikë, pra dhe do të bëjmë atë në xhirin familjar, do të festojmë pra vitin e ri. Mesazhi juaj për vitin e ri 2014 për të gjithë shqiptarët, çfarë do ju thuash? Mesazhi im për vitin e ri është që të themi, kush merret me ndonjë profesi të ketë sukses në ata çka dëshiron, dhe viti 2014 për gjithë ka të jetë vit maj gëzueshëm dhe maj punueshëm pra me gjithçka, me ekonomi dhe me gjithçka se sa në vitin 2013. Faleminderit gëzuar atëherë. Faleminderit gjithashtu. Përshëndetje, mirë se të gjetme. Përshëndetje la juve, pra unë kom derë dhe respekt kur jam i ftuar në një televizion që është 100% shqiptar, pra si që ishtë ju. Malsor, ju keni ardhur enkas nga Kosova, këtu për televizionin Bojnë, për këtë intervistë për natën e vitit të ri, për të gjitha ata të cilët janë duke na ndjekur në Malsi, por edhe në diasporë. E morët këtë guxim dhe erdhët, faleminderit, ne të falenderojmë për këtë. Pa, normalitikisht, pra, kur është ftesa prej televizionit Bojnë, unë gjithmonë kom derë dhe respekt për të lënë intervist, pra, për televizionin tuaj. Pra, unë nuk kom shumë kohë, kom ardhë sot engas për këti intervju, dhe Erik Ferc për Kosovë. Po pse o Malsor, ke zgjedhur Kosovën për të kaluar vitin e ri e jo Malsin? Pasha në Zot, unë Malsi gati çdo vit jam këtu, kurse jam ka e thirrur në një festival i cili është bajtur në qendër të Prishtinës, dhe kom pa derë dhe respekt të ish këngëtar i atij festivali, pra. Jam këngëtar i numër 1, pra që më kanë ftuar në atë festival. Sa e don Malsori Malsin? Vet emri Malsor të kallzon se sa e do Malsori Malsin. Po të rieshin sa e doni? Të rieshin është vendlindja ime, pra që është në kohë në efemeri, su e kom shua vendlindën time, pra, por të rieshin është një pjesë e zemrës time, pra. Po ju vazhdoni e jetoni në Kosovë, përse nuk po ktheheni në Malsi dhe në Trish? Që është të them, në Kosovë atje kom karjerën, atje kom punën, atje kom parat, kurse këtu vetëm familjen. Si atër për ju më shumë rëndësi ka paraja dhe karjera se sa familja? Unë familja pra është numër 1, por unë në Kosovë shkoj për të fituar parat, dhe vjetët e pjekunis të ishëm me familjen time këtu në Malsi. Do të ktheheshën nga Kosova të vazhdosh të jetosh në Malsi? Normalitikisht. Për vit të ri, cilën këngë të funit na ke nxjerrur për të gjithë ne, të cilët ju përcjellim ju gjithmonë me këngët e reja? Po pra, këngët e fundit që kom nxjerrua për programin e vitit të ri në Eurolindin e Kosovë, po ashtu edhe për televizionin tuaj në Bojnë, është këngë pra Kthehuni. Këngë e punuar nga? Nga Ilir Berani. I malli Ilir Berani. Dhe tani në fund Malsor, më mbeti asgjë tjetër vetëm t'ju uroj gëzuar vitin e ri dhe të marr mesazhin e vitit të ri edhe nga ju. Gjithashtu alla juve gëzuar vitin e ri dhe të gjithë shqiptarëve mbar botës gëzuar vitin 2014. Faleminderit. Numër 101 për të parën herë. Action!
Terremote name toll not Beresove. A5502 883 Për zotin ashtu thot. Terremote. Hajde pa. Pyeta terremote name could not be resolved. Lokal. Lucan. Shpej po. E çka pritit ashtu? Baret. Çka flet ky? Deutsche Kafe. Deutsch Kafe. Pare. Mos me thuaj kur te jetoj vetëm pa ty. Dita m'shkon diqysh natën s'po muj me shty. Zemra din me fal kështu m'ke than dikur fal ma sonde ose kur. Se di ma dhe i Original ka zote vetëm ka shpik. Bravo Zjeto, shumë mirë. Tretozi kraja e uqini, kthehuni e mos më dini. Sa talenta ka Malsia burrat e lejt edhe nuk janë të furnizuar pra. Festime pra që e këm barë si mjetë. Ju Do pushoni natën e vitit të ri? Po. Apo do festoni? Do pushoni. Do pushroni, do. Pa, normalitikisht, pra unë kur kam ftes prej... Kush ka më rëndësi për ju paraja? Mirë, atëherë Malsor, mos më mbet gjë tjetër, vetëm t'ju pyes, cilat kanë qenë këngët e fundit që ke nxjerrur për vitin e ri? Ma hokër drejt si shpirtin një di. Nga Ilir Berani. I malli Ilir Berani. Trokat role. Trokat troke. Apo me incizoj. Doktor. Vajte këshyre pak se... Prisa të shoh tensionin se më ka bërë nervoz kë. A di se shumë me jarin ma këte e se shlypët. Prej fillim. Pse? Ba të asër që... A mu në shiher me greterën ati. Punoj me qina tejke. Haj, qëtësi. Joj, gjeta. Gjeta. Se jenë firme. Bravo. A do na Kuj me i tha, jesi? Kuj me ka? A i sti e gjahë. Pe kulja të kur s'ke me qkull pe i kamere. Kjo shlika të kitë shkua kështu. Jo kitë në gjithë. Koncentroju mirë. O që shka mbanë këtë dhe e kështu mbanë. Haj. Zotri Mullo. Jo, ti e Ljulja, djallë. Ljulja. Bravo! Si kalove verën, po. Mirë, po ju. Jo, po ti mo. Zotri... Ljulja. Ljulja, plastë. Hajmo. Zotri Ljulja. Koncentroju mirë. Jo prej fillimit, se duhet me vetaj një pregadit. Si kalove verën. A shumë zetë. Ashtë vera edhe pranë vera në njajtë në kohë. Mirë bravalle, mirë se takohemi në edicionin e lajmeve. Kuvendi i Marit të Zi filloi sot debatin mbi për buxhetin për vitin e ardhshëm. Mirë bravalle. Qeveria dhe rajoni, apo? Jemi gati. Gog, dale kamerën.